Po planifikojnë hakmarrje. Dritana Abazovici kërcënohet me vdekje. Kryeministri i Malitëzi, Dritana Abazovici, ka kërkuar nga drejtuesit e policisë publike dhe sekrete që tetojnë kërcënimet që ai ka marrë për shkak të arrestimit të Petar Lazovicit. Abazovici informoi ministrin e punëve të brendshme Filip Agjic, drejtorin e administratës policore Zoran Bërdanin dhe drejtorin e agjencisë kombëtare të sigurisë Sava Kenteran, për informacionin që merrte se grupet e afërta nga Zoran Lazovici dhe djalin e tij Petarin po godisin në kryeministrin si fajtorin kryesor për arrestimin dhe po planifikojnë një lloj hakmarrje. Ka kërkuar nga ata që të mledhin informacione për çështjen dhe të nxjerrin në pak të vërtetën, duke thënë se nuk ka ushtruar asnjë ndikim te prokurorët dhe gjyqtarët në ndonjë rast të veçantë. Zyrtari i arrestuar i ANB-s Petar Lazovic ka probleme me ligjin, kjo shpjegohet qartë për të gjithë ata që duan që unë gulmoj me kolegët e mi në misionin e krimit një shtetë ligjor, nga i cili nuk do të ishtor asë një milimetr pavarësisht kërcënimeve tonë me ekstremistëve gjuhës së urrejtjes, tha Abazovic. Ai vlerësoi se kupton nevojën e një pjesë të strukturave militare, kriminale, që tentojnë të rishpërndajnë karta duke sulmuar qeverinë dhe duke stabilizuar atë, por nuk ka asnjë skenar të tillë në cilën dora e drejtësisë do të ndalej, përkundrazi përpjeket për sabotim. Tonet ekstremista, gjuha e urrejtjes, apo kërcënimet janë të kota, e di që kjo shkakton shkënjim nga shumë njerëz, por ne kemi treguar se Malizi po ecën në rrugën e lirisë dhe nuk ka vend për kartelet e drogës, kontrabandistët e cigareve apo elitën e korruptuar, u shpreh ai më tej.